Ministria e Financave po planifikon të marrë një borç të ri në tregun e huaj. Ajo ka përgjedhur si konsulent ligjor kompanin Dehert, e cila do të siguroj shërbimin e konsulentës për eurobondin e 7 në radhë, i cili do tjetë në vlerën e 650 milion eurove. Kompania me ekspertiz në ligjin angles dhe atë amerikan për letrat me vlerë është konsideruar kompania më e mirë për ofrimin e kësaj konsulence ligjore. Dyrko Ministria e Financave është shprehur më herët se në rast se kushtet e tregjave gjatë vitit 2024 do tjenë të favorshme, nuk përjashtohet mundësia që borgjit të meret brenda këti viti. Nevojat e një borgjit të tjeli përgjishjen ulljes e deficitit, por mund të shkojnë edhe për investime apo politikat të brendshme. Gjatë vitit të kaluar, Shqipria e metoj Eurobondin në 6 në 13 vite, me një vlerë prej 600 milion eurosh. Eurobondi i pari e metuar nga qeveria shqiptare ka qenë në vitin 2010, me një shumë prej 300 milion eurosh, borgjit cili është mbyllur. Italia e dytë ka qenë në vitin 2015 me një eurobond për 450 milion eurosh dhe në vitin 2018 është shënuar dalja e tretë në tregjet ndërkomtare për të marë borgjë. Në vitin 2020, Ministria e Finansave ka emetuar një eurobond për 650 milion eurosh dhe një vit më pas në 2021 është emetuar eurobondi i pest me kushte dhe vlerë thuajse identike me atët të vitit 2020.